Zot. O zot, ai kërci. Ai u ngritja jo. në fund. Jo, jo, krijoje, krijoje koreografinë me o qen, o qen tani. E, ka një kështu. O qen, o qen. O qen, o qen. O qen, o qen. Di që marova, o qen. O qen, o qen. Jo, jo, edhe këmbën, këmbën këtu. O qen, o qen. O, lot. Zot, marova, o qen, o qen. Sa këto kurizi moza për njerë. Ajo ishte, ishte super hit. Ishte super hit. Zemrën mua, ma rrëmben. O qen, o qen. O marova, o S'di Akil. sa kam A di si e qeshur. duk sonte ti? Sikur ke shpinë tu afër dhe kam ne për qefet e Dominik. Merë në salçiçe aty tek tu. Vite merr të gjova ikë, zhdukë. Për qefin tim më zemra. O zemër, dhe shijoje më shpirt. unë për Po normal, E, për pse ta këtu shiju. Ti ke shënu. Unë për ta shiju kam jetu, kam kam Po ke jetu. ardhë në këtë Ini, jetë. Jeton më, a? Duhet t'i mbajmë Jetoj. vetën një. Jeton për të shijuar. Exactly. That's what I live for. Po. Indri, indri, më. Indri, indri. Ko duhet kjo. Indri, E indri. pe, e pe, e pe Akilin në, në hitin e tij Në të fundit, performancë. qen e qen? Koreografia më e re, qen o qen. Kurrëm. Qen o qen, zemrën mua. Koka, koka. Edhe po një tërheqje. Po, ua, unë kisha me këtë ujë, unë tha se plasa sonte. Malbora! Shpirt. Shpirt. E, sot jemi... Hajde, do vish, ku po ike? Të vazhdoj Del parti. te fakiria? Po ngordha. Vazhdoni një tre. Hajde të flejmë tu. Te fakiri. Ej, do. Jo, më dori këtu. O Indrit, Ah, se Ke se kështu heq ti, ke atë patanie. Do rrim me pak. ngjitësin e asaj. Tjetër për ty, ata. Te xhaketa. Mos e s'pëlqen, ja, ja, gjylisht. A, ishe. Do rrim dhe pak. Ke kështu zemra? Po, ja. Bora. Ej, duhet Po që të... Ja nuk e kam, domethënë. Do- Desha të thesha që e kam. Sa dush. Se do do të ngri. Pse? Pse do më grish? Qa bënë, më, s'kam bërë si gjatë keqe, nuk e di pse. Pse dori pa në gjyku? Festive! Qa thotë? A vonë, më. Et, veç me pa Akilin edhe herët me kënu qen o qen. O qen, o qen! Se unë jam... Don't worry for me, don't Qa worry. ishte një pjesë Mas kur fishklla marrë thoshte borë, për sa do. telefonin, e di që ti e diçka e ty qa thoshte? Akili, Akili është djatë. Se ti mi bie një. O qen, o qen! o- Këmba anash, këmba. Edhe kur thotë pa të o qen, o qen! Si e ka të rejqen? Si e ka të rejqen? Të rejqen me... O qen, o qen! Zemrën mua, ma rrëmben, Jo, jo, je shumë para, mbrapa. Hopa. Rikthej në pozicion dhe vazhdon. Hopa! O qen, o qen! Zemrën mua! Zoti ma. O, nuk e O, di Zot. sa kam O, qesh. Zot. Moza është dashuri. O, Zot, nuk e di, do me thënë, ajo është pa parë. Po. Ua, ka qenë fantastike sonte. Indri Shiruka, ikona e E marrë Akil Pano. sa ato fjetë ajo. E ka dalë pra. Si ua, më- o Unë tash, unë tash. Soni na korite. gjuma më. E tash e po atë kujdes se pa marrë, u jam gjallë. Tash e tash më të të qesh me të madhe. Kjo të fishku, kë. Të rrosh plak, të fishku. Ishin një përqet, ishin valla ishin party, erdhën, ishin aty kemi shtu mshyrë. Po ma po? Qenë O qen, o qen. Zemrën mua, ma rrëmben. Në formë Akilja, në formë, në formë. O Zot. Moza sikur ka të qysh ditë të marrin natin me mua. E di ishte s'ken kështu. O qen, o qen. Zemrën mua, ma rrëmben, opa. Të rrekum pozicion, rrilet. O qen, o qen, o Krejt natin aty. Kërë Moza, të rriqë më. Vazhdosh. Po, e krijon tërheqjen do të opa. Të rrekim prapa, ka një pozicion, hop, mbrapa. Edhe shkon në një pozicion. Hop, o qen, o qen. Është në lidhje, në lidhje. O Zot, o Akil. Unë thash se plasa atje, mor. Sa kam qesh. Po, sa kam qesh të kur filloi Akili të imitu në fillim fare. Unë nuk, aq shumë... Pse ke fillu atje të imituar, s'kam pa hiç. A, bo, bo. Aq shumë ishte marrë me qesh, sa, domethënë, nga presioni ishte në dhimbë të brit. E se, kur e bë, se filloi të bëhet e këtë, hopa, këtë të kësa. Ndërkohë unë e kisha përballë të e pa, e kisha Mua dhaj. më vdiste kur bënte këmbën kështu dhe ja bënte kështu pastaj kokës. Ke ditë më kokën brapa. Sigur, me kokë, me kokë këtë të drejtë. Hop. E vendos se pa të shku. Hop. Isha. Qa vjen, unë disha më pjesë më rrimë. A kisha të ramë dhe to. Që na ka bërë zonë të Po, ishte një moment që ki, kisha mozë mbrapa Akili. Unë aty tash, dha shpirt nga qesh. Si ku po shkoje dy klonime të njëri tjetrit. Dhe ndërkohë shifja këtë që qeshte kështu se donte me qesh më tepër, po s'qeshte dot edhe Unë vdiqja të them nga brinjët. A ki kujdes mikrofonin? Opa. E harrua ti. Se kam vu hiç me. Bana edhe herë, se hup me tonë. Bana edhe herë. Unë tash du më ndru, por qa. Sht mos folni. E, më fal një sekond. Hot, hot Stuff Band, ma boni halal se nuk ju përshneta, faleminderit, jeni të mrekullueshëm.